Hejnë e shako, jam Agoni edhe mirë se ardhën në shpjegimin e trikut që pra e këmë qidje edhe ajo është post e letrë. Ne keni pa para 3 vjetë atë performans, para 3 vjetë e gjysë, ku që pashkëm ku ashpejt. Edhe sot keni me pa shpjegimin e këti trikut, pra që mundin me bo me femna, mundin me fitu puthje, mundin me fitu kontakte me femna, edhe mundin me vazhdo masanej edhe... Edhe nëse nuk e keni pa performancën që ka dalë dje, atër shkën... Se keni pa performancën... Se keni pa performancën... Nëse doni me pa performancën e trikut post e letrën, gjithë që shkën i këshirë një linkën e keni në description, pra shkën i këshirë një atë performancë, nëse doni me pa që si pusje... Prej që saj femne... Edhe me kitë ragim. E që e në metë ragim! Shkoni gjithë që është këshirë një poshtë. Shtë që nëse gini pa, mirë se erdhët, edhe shkoni atasht të shpjegimi me krejt që ka ju bynë për me bo kitë trik, shumë magjik, edhe shumë mirë për shëshri, edhe normal për femna, pëse jo, për që ta bojmë me magjik. Që ta të shkojna edhe të mësojna. A dërim pra me mësu këtë trik? Okej, okay, t'ja njëzëm pra për i senit pas që ju nevojitë. Për me bu këtë trik, ju vynë pra me pas një iPad. Edhe pse me pas një iPad, shakë se do një me lirë në Google do frizurat mira, edhe masaj me shku të femna, edhe me i bo sa ma shumë për shtypje që masaj me pus. Apo e ndri? Unë njerë jam konë një djallë ma izgjut, ma shkollovan, ma mësëjsham, kërkush nuk nejke me mu. As nuk falke, unë e dojsha një qika, jo su më dojke. Tani e kum kop një iPad, i kum qyrë do frizura do sene, edhe thash pëse mos me po, e kum ndru stilin. Dhe tani kur kum shku në shkollë, krejtu më qyrë muhe, dhe ajo qika tani më ka doshtë dhe mu. Kur si më vjetru forët e indrit për mua? Nejse, t'ja njëzën qëta shpjegimit për një menë, që e vë nevojitët është një pako me letra. Edhe normal pagujem me letra, normal se ju vim letrat. Përveç letrave, ju nevojitet pra edhe një rrëth shëshror, një ndërveprim shëshror. Edhe e qkem ka thomi që të sen. Mas pare, okej, okay, pamja që e puna ajgare në fillim, ljun në roll pamja. Mirë po, nuk ljun në roll, se sa tri sene këto që këmë i përmen. Sen i pari e ti, performu si magjistari. Numër 2, është ajo femna, cëllë t'ja bëni trikon. Edhe numër 3 janë rrethi për rreth juve, që ju këqyrin, audienca. Qëto 3 e përbojnë shëshërin me një video, apo? Atere, një me pëse me një video, ju mënë në mos me gjiru qëto. Me një performans, që më du me thonë është me një performans. Kështë që qaj u vim, mas pari numër ne, jetë ti. Jo, që ka dëni me pasë, është normal, një pamje, mirë, s'ka lidhe për pamje, edhe pëse unë nuk im doke dhe qaq, po ne, s'ka lidhe dhe pamja. Ka lidje që ju me pas vetbesim kër e performoni këtë rej. Qa përdo me thonë me këtë sen vetbesim? Kër ju shfash një vetbesim edhe shfash një sama mirë të një femën, me si një magjistari fort, atëri ju kini me pas sama shumë dikim. Edhe që ka me ndiku të që këtë sen, është që këtë rej nuk është trik haps, nuk është trik i par me jabu. Si me gjithë që tash një femën të rrugë dhe me jabu, hajte ta bëj një trik, po thonë. Nuk lidhët që kjo, përshkak se njerë ju dhe me zhvillu karakterin të një femën që ju i një magjistar. Për që ato bënja një njerë, 2-3 trika para prakisht. Nëse keni pa në fillim dhe video s'kallume, ku më thonë pra që të provoj edhe një sen. Që të provoj edhe një trik që është këgja interesant. Që do me thonë ku më bo të senë maherët, ku më bo të trika maherët, nëse i performoni një femën e disa trika e kupton që ju i një magjistar shumë i mirë, e për që trik, ka me të pusë gjithësësi. Për që ato, këtë trik nuk është trik haps, po është trik i mesit. Ose trik për fundimtar nëse doni. Edhe pra, sen i dynë, shëshëri që është, pra është veta jo femna. Edhe, qka përdo me thonë me këtë sen femna? Okej, okay, femna s'ka lidhë se sa e bukër është, shia është diskutabile, për qka është e mirë, është që jo të doni me gjeni femën që është e shlirë, është e lirë për me eksperimentu me sene, ka qërë me bu sene treja. Nëse e gjeni një asë i femne që ka qërë me bu sene treja, okej, okay, shumë letë mundin me thonë po për me të puzë. Mirë po nuk mundin me gjeti femnen matë urtë, e femnen në mësimit të dhe mja bu pozëm.
Se ajo më përpara e kishë pusë libri në matematike se gjithë kishë pusë ty. Kështë që mos ja bëni një femne që nuk e njeni, që nuk e keni zhvillu karakterin, që jeni magjistar, nuk e keni tregu që jeni magjistar, edhe që nuk i ka keni boni atë utilitika, për dhe mos ja bëni një femne që nuk besën që i komi ju pusë. Pra atëni me qeni femën që është eksperimentuse. Provojeni ju vetë, keni me parë dhe ju vetë se cëla femën komi ju pusë edhe cëla femën nuk komi ju pusë. Keni me ditë me njerë. Edhe pra e treta ju thash që OTR, ju thash pra është shëshëria, rrethi. Rrethi që ju shikon, numër një nuk bën me pas ajo femë në frajer, shkej se frajeri, okej. Po edhe një të në ko, krejt ata njerë që ju shohin, nuk bën më kona si njerës që shumë ku po vërte, ku ke esene, dojnë me pas rrethin, që nuk janë një nëse keni put, nëse keni pa në vide e sene, u konë në rrethi bashkë që e meshën si ajgare, edhe plus një të në kohë rrethi e ka bua edhe matë besushme që e femna për me në pusë mu. Për shkak se nëse rrethi nuk pajtohet, rrethi reagon keq, edhe femna nuk do me të pusë ty për shkak se thot nuk po du mu bo horë për atëm këtën e njerëzve, me pusë këtë farë vorë këto parameje, që në këtë racionone. Po dërri me pas një shëshni sa matë mirë që ju shë, një farë shëshni e inkurajuse. Edhe e zgata shumë qëta, mirë po që kitë qëto janë cene që ndikojnë që me ju buzë edhe me pas që së reagimi që kini po edhe në vëdo. Për që do, merreni një paku me letra, gjeni një femën të mirë, performojani atë 2-3 tika, masa ne i bëjani pra që trekë që kini me mësu qëta, qëto që të gjuhëm të shpjegime. Edhe që feshqeni ndrova venin, për që për ndroj venet gjithka e meritoj like, për shato futja një like, edhe t'ja një zëmbra me shpejimin. Qëka ju vinë për këtë drejt? Përveç aty në seneve shqoqërore që ju nevojitën edhe disa teknika. Edhe dy teknikat që bojnë që këtë drejt që i kom shpiku të kalumen që veç ju në kombinimi të ne, është pra kontroli i lartë edhe është double lifti. Për këto dy teknika që mundeni me i bo pra, kontroli i lartë është me kontrolu një letër prej mesit me qëtë parën, pa u vrejt heq, edhe seni i dytë që është pra double lifti. Dojnë me din me bo double lift për me e performu mirë për që ata shkon edhe të shpjegimi i double liftit. Këto dy teknika, varsisht prej njërës që shëbëni, mënën më konë të leta edhe mënën më konë të pështira. Komi i shpjegu disa mënyra që të në shpjegim, po ju shkoni në description edhe këshirë një ato video se mësoni që shme bo kontrol të lartë edhe double lift. Okej? Komi i lonë pra. Classic 5 e shumë sene. One në performance e kumë njën një performance tjetër, e kumë bo një njërë tjetër, e kumë bo Classic 5. Në fakt e kumë bo Turnover 5. Mirë po Turnover 5 nuk e kumë shpjegu ala. Ata kumë e shpjegu besojnë të ardhmen. Në të ardhmen, dhe. Mirë po tash, gjumë të shpjegime, okej? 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 Gjumë të shpjegime. Okej, merë një letrat, edhe bono gati. Kjo trik mune me bo me letrat, spektatorit s'ka lidhe për letra, krej që e në vitën pra janë me i pas disa letra, edhe s'ka lidhe razitja e tëne. Krej që e vynë, okej, mune me i thonë spektatorit me zgjedh një letrë, është zgjedh e lirë, s'ka lidhe cëllën letrë e marin, mune një me zgjedh, mune me zgjedh edhe qështot, edhe mune me zgjedh pra, të ja bo merë një letrë që po të pëlqenë. Po që ta bëjë një pra të mëse pa jotë, pra të ja këtë letra që shto, edhe thuj një merë një letrë cëllën do që po të pëlqenë. Ata i shojnë cëllën do letrë që i pëlqenë e marin, pëllona që i kanë marë që letrën që do. Që është tre shifletë, s'ka lidhë të letra. Edhe i thuni pra, mundën me lidhë prezentimin që nuk ka marker për me nënshkru, po kështu që a mundësh me pusë këtë letër. Mundën me jabo që farë do prezentimi, po për me bo letër ma special, do një me pusë. Dhe që i ka me bo që të sen, apenini? Valaj, që ka me bo që dash, është keni me marë pra letërën e të ne, edhe keni me lonë dika ka mejtës. Edhe mundën me bo qëto keni me bo teknikën që o kontroli lartë. Edhe one që akum performu në pra në performance është që ku është treshi këto edhe e leni pra dika ka mesi edhe one që akum bo në performance është kontrolin e lartë që është me turnover 5 që kjo turnover 5 që kur e tregoj që cen tresh është vece e para po kom e shpjegu që ta tarmen që a doni me bo jo është mune me përdor qëfar të kontroli njone prej kontrolave është nëzire anësore linkon e kene në description për nëzire anësore e shteni gishtin e vogël këto edhe masanej të qky ven ose i thuni leqi të ata e marin letrën e lojnë qëto ju e shteni gishtin e vogël e qeni letra për mi gisht vogël që jeni ka e manin darin që ke ndarin me gisht vogël pinky break
edhe masanej mundin me bo. Ose mundin me bo na i pas. Ose mundin me bo, bro, që ku është treshe e para. Ose mundin me bo na i njërë tjetër. Për shambull mundin me bo me double undercut. Që kjo është double undercut? Prerja prej poshtin me i prej letrat. Ose mas tjeshti, që kjo është njëra maja tjesht. Është e marim e gjështë vogële dhe i thune, okej, okay, që ti marim edhe ti prejna. Edhe që a keni bo do me thonë qëto? Do me thonë për double undercut, që kjo është treshe. Për double undercut, ju keni marë letrat dhe i keni prej dyherë të poshtë, prej poshtin. Edhe i keni prej bashkë të veni ku ndarja, i keni qinë maje. Ose, për teknikën që ja u përmena maherët, që është prerja, mundin pra që kjo është treshe këto në mes, mundin me kontrolu pra të prejnë tavolinë tab, prejnë i bashkë të gishti i vogël, të qenë i tavolinë dhe që e tjetra për mi edhe që kjo është treshe e para. Këmë e lonë linka në description shumë. Po tash e keni pra treshin të parën. Qa me bo tash ma thë që e keni treshin të parën? Pra, këto keni me thonë që nuk di me, mune me përdur qëfar dhe njëre. Mune në performancën e vjetër, para 3 vjetë e gjysë, qa këmë bo është që i këmë thonë spektatorit që i këmë afrut dhe të veshë, se bëj kë shumë shurë ma të më panajer, ju këmë afrut e veshë, këta i këmë basë ndarje, më sarani, këta i këmë basë ndarje, treshin, e këmë basë ndarje me gjysht vogël, edhe që ka këmë bësht, ju këmë afru të vesh, ajo më koncentru të one, i thash qëri që i trik se këmë ushtru shumë, edhe i këmë bësht të një pas, që ajo këmë njëra e parë që i këmë su pasin. Edhe pra më sanej që akum bo është letra është e para, akum zonë që trik nuk di me bo edhe që është mirë, po që të provoj me dal letra e para. Edhe kure këqyrum është 5. Edhe që akum bo që të, është që akum bo double lift. I kum qëtë 2 letra si një. Që kjo është pra double lift, linkun e kini në description, po double lift që apë bot është pinky break, që për me i nxjet 2 letra, pinky count. Masa një që akum bo është i kum shtik dorën nërë që ato 2 letra dhe i kum rotullu 2 letra si një. Qëto janë 2 letra në fakt, për i këmë rotullu si një. Këtë cenë mundin me bëhë dhe të bëhë riffle back, të shkun 2 letra, me shtigi ishte me vogël, edhe masam i veç me rotullu 2 letra. Edhe këto në fakt i këmë rotullu 2 letra, kura jo menon që i këmë rotullu veç një, i këmë rotullu 5-shen, që për logikën e spektatorit, menon që kjo është letra e parë, për në fakt që kjo është letra e dytë, letra e parë o 3-shë, letra e tëne. Edhe që ka keni me bo, qëtash është teknika e fundit, veç keni me rotullu thërë, a është 5-shë, thëjnë jo, jo a, nuk është ta, qëto keni me aktru pak, keni me thonë nuk është 5-shë, thëtë jo, a. Nga ma, edhe që ka të provojmë qëta, mund është me marë 5-shën, majën dorë tonë, ata i qesin dorë dvetë, edhe tjerë mërë mi, edhe majën i qatë dhe sigurët. Ata e kanë 3-shën për qëtë si që jo konë letra e parë. Edhe ata e kanë 3-shën të në konë, edhe qëto krytë riko që tash, jo mundin me bo që ka dhe. Edhe tash masi që e majnë letrën e zënë në ndorë, jo mundin me bo që ka dhe. Në mundin me i thonë, po thëmë faqë që që ke pusë letrën. Mundin me përdojë prezentimin tem që e këmë bo, që ja këmë bo në guna me gjithë letrën tonë, a dim pëse për shakë se nuk e di se që shpusë, edhe veç mundin me jabu me gjështë. Unë i ma përpara i këmë thonë, okej, okay, mundesh me pusë këto? Po, u dokë shumë të mjatske. Po, mënyrën që këmë prezentu trikën që është mirë edhe që është lirë që u konë ajo edhe rëthina, kam e së do është të shmi a bo. Veç këmë pasë dhe besime dhe ja këmë bo me gërsh, e ka ditë që a këmë bo. Edhe, masanej, jo veç vazhdojnë, edhe i thune, okej, okay, qëre, edhe që të kini mundin me bo një anë për i dy senër. Mundin me bo one-handed fan, që e këmë shpegu me në gjysën e tupës, me bo one-handed fan, në pra vladitë që me një dorë, me e marë prej faqës, me qitë në bust, edhe me japuz dorën, ose mundin me bo edhe një ide tjetër që ma vejep Eriku, pra që njeni Eriku në shprej grupi Diskuto Magji, edhe aj ma vejep ide nëse të dërë me bo jo qash okur, jo qash qëditshme, mundin me marë prej faqës atë pusje, edhe me gjujt pra në dorë të me. Edhe me kërte qeni në dorën, tranuan edhe reagojnë qështu. Po shpresojnë që reagojnë qështu. Qëkjo është pra performanca edhe qëkjo është shpegimi i trikot po dhe letrën që e kom qitë para 3 e dhe gjysë e qëtash pra jë mundin me po, për që ato po ju uroj sa ma shumë që me ju funkcionu edhe me ju pusë sa ma shumë fema. Nëse dëni,
Mune me përdorje qka do, mune me ju pus në faqe, mune me ju pus në buz, mune me ju pus në ka. Çka ke pra shpjegimi i trikut poshtë letrën? Po shpresoj se ju ka pëlqyer. Nëse ju ka pëlqyer, klikaj është atë butonin like, edhe nëse nuk je subscriber dhe gjithashtu nuk e keni bo subscribe, ku jete o vlla që 4 vjet gati kam qit kanal edhe s'ma ki bo subscribe, e të bo ma subscribe edhe një me që po të shpe urdrej që të sem bënej se bëjni subscribe se ka video shumë mira që po vinë. Për që ato, bëjni subscribe edhe që kjo është kështë që shihemi deri njavën tjetër me shpjegime të reja. Peace!